Këtë të diel besimtarë të kryshterë të të dursit, janë mbledhur pranë në kishës aposëll Pali dhe Shënasit për të kërëntuar të djeri në tretë të lukajt. Filimisht besimtar të kryshterë të doksë të gju një histori të ungjilit e cilë të regon të për një gjarit të dhimshme që në fundu këthuje në gëzim. Historia sot me ungjilit është e heshtur, pa dialog, pa paravoli, e mbështetur me keqardje, dhimbje dhe vajtim, por dhe me një fuqinje dhënse të Zotit Jezukrisht e djela sot me përbesimtar të rëdoks, i kushtot më regullisë në gjallës e djallit të vdekur të një gruje të ve, Jezu Krisht me fuqinit i vynore, në gjallit djallin e vdekur, dhe një kosisht thaj o dhe gëzimin të kënën ati, të këta afrëmit e ti dhe gjithë pjesë marsit e tjerë që ishin pranishëm në procesin mërtorë. Vdekja njerëzit e njerëzve të dashur gjithmonë shkakton dhimbje dhe vajtim, sepse njeriu nuk u krijuar për të vdekur, por për të jetuar përjetësisht me Perëndin. Për Vdekja është e frikshme dhe këtë nuk e vë askush në dyshim, por Krishti shndroi vajtimin lavdi, hidhrimin e gëzim dhe vdekjen në jetë u tha në mesh. Besimi i krishterë ortodoks beson dhe predikon se si kjo jetë është e përkohshme dhe se jeta vërtet fillon pas vdekjes. Për këtë arsye të krishterët thonë ndrojet, sepse besojnë se megjithëse trupi vdes dhe futet në varr, ku i nështrohet proceset e dekompozimit, shpirti njëri u të që dhe jeton përsëri. Kisha është unitetit të gjithë kryshterë ortodox, të, të gjallë dhe të fjetur, në gjithë do liturgji hynorë në simbolin e besimit kryshterë, thonë, pres në gjallën të vdekurve dhe jetën e arshme të amëshuar. Në këtë mënyrë, sot besimtarët e kryshterë dhe morën mesajën kërësor, se Zotë i Krysht mund të transformoj jetën e tyre që besojnë të kaj, duke falur më e tyre dhe duke u jetën e për jetëme.